Edhe ishin në udhë duke u ngjitur në Jeruzalem, dhe Isui ishte duke shkuar përpara tyre, dhe ata çuditeshin, dhe vinin prapa duke pasur frikë. Edhe ai mori pranë përsëri të 12-të dhe zurit o thot ato që do t'i ngjanin atij, se ja tek po ngjitemi në Jeruzalem, dhe i biri njeriut do t'u dorëzohet kryepriftërinjve dhe shkruesve, edhe do t'a gjykojnë për vdekje, edhe do t'u adërzojnë kombeve, e do t'a përqeshin, do t'a rahin, do t'a përshtyjnë, dhe do t'a vrasin, dhe të tretën ditë do të ngjallet. Edhe atëherë vinte tek ai Jakovi edhe Joani, të bitë Zevedeu duke thënë: Mësues, duam të na bësh atë që të kërkojmë. Edhe ai u tha atyre: Çdonit ju bëj unë juve? Edhe ata i thanë: Jepna të rim njëri nga e djatha jote dhe njëri nga e majta jote në lavdin tënde. Po Isu ju tha atyre: Zdini se ç'lypni. A mundeni të pini kupën që pi unë dhe të pagëzoheni me pagëzimin që pagëzohem unë? Edhe ata i thanë: Mundemi. Edhe Isu ju tha atyre: Kupën që pi unë do të pini, dhe me pagëzimin që pagëzohem unë do të pagëzoheni. Po të rini nga e djatha ime e nga e majta ime, nuk është puna ime ta japë, po do të jepet atyre për të cilët është bërë gati. Edhe të 10-të kur dëgjuan, zonë të zemërohen për Jakovin dhe për Joanin. Por Isu i si thiri pranë u thot atyre: E dini se ata që mbahen për të parë të kombeve me shtrëngim zotërojnë mbi ta, dhe të mëdhenjtë të tyre me pushtet i urdhërojnë ata. Por nuk do të jetë kështu ndër ju, po kush të doj të bëhet i madh ndër ju, do të jetë shërbëtori juaj, edhe kush të doj për jush të bëhet i parë, do të jetë shërbëtori të gjithve. Sepse edhe i biri njeriut nuk erdhi të shërbehet, po të shërbej dhe të jap jetën e tij shpërblim për shumë veta.